asnjë nga arsyet për të zgjatur këtë paraburgim të pa justifikuar, edhe deri më sot, ta vazhdojnë ende. Dhe tani ka filluar faza e dytë. Qëllimi final pra, denigrimi i Zotit Beleri, rëmbimi, vazhdimi i mbajtjes së ndaluar, ka për objektiv final rëmbimin e mandatit dhe të bashkisë. Tani kanë filluar përgatitjet për konstituimin e këshillit të ri bashkiak. Në një kohë që rregulloria e funksionimit të këshillit bashkiak të bashkisë së Himarës dhe të çdo këshilli tjetër bashkiak e parashikon tekstualisht se mbledhjen e thret sekretari i këshillit të shkuar në konsultim të ngushtë me kryetarin në detyrë dhe kryetarin e porsa zgjedhur të bashkisë anashkalohet ose tentohet të anashkalohet Zoti Beleri nga përgjegjësit e tia të cilat janë kushtetuese tashmë. Dhe kjo ndodh me qëllimin që të krijohen premisat për rëmbimin e mandatit dhe privimin e Zotit Beleri nga drejtimi i bashkisë. Këto janë të papranueshme. Ka pasur një telefonat midis Ramës dhe Mitsotakis për të çështje? Nuk e di. Ose ke ide? Nuk e kam iden se në Greqi jemi edhe në një periudhë dy zgjedhjesh të një pasnjëshme, por besoj se duhet të ketë pasur komunikim. Ngjarja është e rëndë, është e pa precedent. Shqipëria pa fajin ton, por vetëm me përgjegjësinë personale të kryeministit ka hyrë në hartën e vendeve me të burgosur politik. Është keqardhje e madhe për mua ta them këtë gjë. Dhe disa e dëgjojnë dhe nuk u pëlqen fakti që i ngjan Erdoganit, i cili mban Demirtashin e kurdëve në burg, ose Osman Kavalan e të drejtave të njeriut e mban në burg, ose Putin i mban Navalnin, çdo kundërshtar politik kur nuk e mund dot me vot, atëherë e mund me fuqinë abuzive të shtetit.